Organizata Gazetarët pa Kufi u ka bërë thirrje sot autoriteteve vendase dhe ndërkombëtare në Kosovë që të mos lejojnë kërcënimin e gazetarëve. Komentet e kësaj organizate u bën në kuadër të një reagimi ndaj mënyrës së trajtimit të gazetarës Agjencisë Lajmeve Kosova Press Sebahete Shala. Zonja Shala u largua nga puna pas përplasjeve me agjencinë rreth një pyetje që ajo kishte shtruar në një konferencë shtypi. Gazetarët pa Kufi kritikuan agjencinë për mungesë solidariteti me gazetarën e tyre, ndërsa drejtuesit e kësaj agjencie thonë se gazetarja është larguar vetë nga puna dhe pa ndonjë presion. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Pesima Bazi. Organizata ndërkombëtare për mbrojtjen e gazetarëve, Reporterët pa Kufi, nëpërmjet një deklarate për opinioni, dënoi sot kërcënimin dhe trajtimin e gazetarës Agjencisë së Lajmeve Kosova Press Sebahete Shala, e cila, siç thuhet, ka ngritur një çështje të ndjeshme për Partinë Demokratike të Kosovës në një konferencë për shtyp me zëvendës shefin e ULEKS-it Andy Sparks. Në një konferencë shtypi ajo kishte pyetur nëse është normale që dy anëtarë të kësaj partie që po hetohen nga ULEKS-i në ndyshimet për korrupsion dhe vrasje të konkurrojnë në zgjedhjet parlamentare të 12 dhjetorit. Zoti Sparks është përgjigjur se kjo nuk do të ishte mirë për imazhin e Kosovës, thuhet në deklaratë. Vetë gazetarja Shale në një bisedë telefonike me zërin Amerikë sot se pas kësaj pyetje është përballur me porosi kërcënuese nëpërmjet telefonit celular. Do të thonë ka qenë disa mesazhe të cilët më thonë që pyetja ime pas ka qenë antikombëtare, tendencioze. Edhe ke kujdes, do më thonë, prisim reagim pozitiv nga ti. Ajo thotë se vendimi për të larguar nga puna ishte pasojë e qëndrimit Agjencisë së Lajmeve Kosova Press ndaj saj. Më kanë thonë që pyetja jote ka qenë pyetje jo profesionale, e budallakave që lidhet me fushatën parazgjedhore dhe pyetjet parazgjikuese. Në deklaratën e Reporterëve pa Kufi thuhet se reagimi i drejtuesve të Agjencisë Kosova Press është i paimagjinueshëm për një profesion në cilin solidariteti duhet të jetë në rregull. Por kryeredaktori i kësaj agjencie Fadil Bajraktari thotë se reagimi i Reporterëve pa Kufi është i ashpër sepse ndaj gazetarës nuk është ushtruar asnjë trysni. Solidariteti është një preparim kryesor që Kosova Press ka respektuar gjithmonë ndaj gazetarëve të vet, kur ata janë kërcënuar, kuptohet në rastet kur janë njoftuar nga gazetarët se është kërcënuar nga dikush. Sebahete Shala nuk na ka njoftuar neve në asnjë moment si ka marr SMS apo mesazhe të tjera kërcënuese, sepse sikur na kishte njoftuar, ne do të kishim mbrojtur dhe do të kishim reaguar në përputhje me masat ligjore, të cilat kemi reaguar edhe në raste të tjera. Gazetarja Shale dhe Agjencia Lajmeve kanë qëndrime të ndryshme rreth mënyrës së trajtimit dhe transmetimit të lajmit që u bë mollësherri ndërmjet tyre. Reagimi Sparksit jam keq kuptu, ai shkon dhe më thon si ky artikull, ndërkohë që artikulli jam heqet krejt nga websajti, leti s'ka pas hapësirë. Këtë më thon është tekstu ndër të arparime e rregullave të gazetarisë, sepse artikulli bazë, veparimi dhe demandit duhet ta kenë hapësirën e barabartë në një medium. Mirë, po nëse një gazetar e cilë të thëtë se pse është botu reagimi, demandi, edhe kjo nuk është liri e medjel, atëherë kjo le përdyshuar se cili është niveli gazetarëve të cilë punojnë në media vërtet. Drejtuesit e Partisë Demokratike të Kosovës dhe qeveria në largim me kryeministit Hashim Thaçi duhet publikisht të shprehin mbështetjen e tyre për Shalin dhe të dënojnë kërcënimet thuhet në reagimin e Reporterëve pa Kufi. Zyrtarët e Partisë Demokratike thonë ndërkësi si dënojnë raste të tilla dhe mbështesin çdo përpjekje për të çuar përpara shkallën e lirisë së fjalës. Reporterët pa Kufi u bën thirrje të gjitha organizmave ndërkombëtare që të mos lejojnë kërcënimin e gazetarëve. Ata thonë se rasti ka ngritur shqetësime serioze mbi lirinë e gazetarëve në mediat private dhe shtetërore gjatë mbulimit të fushatës për zgjedhjet në muajin dhjetor, duke dhënë theksin në afërsinë Agjencisë së Lajmeve Kosova Press me pushtetin, por kjo afërsi mohohet nga kryedirektori i saj Fadil Bajraktari. Ne lajmin tonë ja shesim shumë media, edhe këtë mënyrë ne detyrohemi, puna jona detyron se të jemi sa më të pansëm, sa më profesional dhe sa më sigurt në punën tonë. Në raportin vjetor të Reporterëve pa Kufi, Kosova është radhitur në vendin e 92 për shkallën e lirisë së shtypit gjatë vitit 2010. Një vit më parë, Kosova ishte në vendin e 75. Për Zërin Amerikës, Besma Basi, Prishtinë.